Enkelit Alibeja i tërbon sa liberishën. Kreu i grupit parlamentar demokrat shprehet i bindur se vula i takon dhe do t'i jepet më datë 3 mars, 10 ditë para vendimit të apelit. Alibeja i thot se këtë herë do të flas ligji dhe i bën thirrje Berishës të njohë vendimin. Më 3 mars flet ligji dhe ne jemi të bindur se kujt i përket e drejta e vulës dhe siglës. Un palës tjetër i them që të respektoj vendimin dhe këtë gjë do të bëj edhe un, thot Alibeja. Ky i fundit komenton protestat e Sali Berishës për të cilat sot i bindur se nuk e largojnë dot ramën nga pushteti. Revolucioni i vërtet nuk orkestrohet nga lart. Besimi duhet lind nga njerëzit, duhet të ndodhë në mendjen e çdo shqiptari, pa dallim orientimi, të majt apo të djathtë. Njerëzit mblidhen në mënyrë spontane, jo me orkestrim politik që nuk sjell asnjë gjë të re. Edi Rama nuk ikën, po i the ik, thot Alibeja. Ky i fundit sfidon berishistët në parlament. Kush nga palët në parlament që bëjnë zhurmë të madhe guxon të përmend një oligark, ata që i presin në paradhom që ulen me ta? Kush e ka bërë luftën kundër inceneratorëve? Kush e ka bërë luftën kundër investitorëve strategjik? Hapjen e dosjeve. Akuzohemi edhe si të shitur. Ne jemi të shitur? Kjo kërkon kuraj të fortë. Alibeja i shigjeton Berishën për nëngratën nga perëndimi si edhe për sulmet ndaj ambasadorëve në Tiranë. Nuk mund të jetë Partia Demokratike me tytat e drejtuar nga perëndimi. Kemi detyrime të mëdha ndaj perëndimit, nuk mund ta asgjësojmë, nuk mund ta iluminojmë, thot Alibeja. Kreu i grupit demokrat paralajmëron kandidatë edhe për Tiranën më 14 maj për Ballerion Veliaj dhe Belind Kolliçit. Non grata doli sërish sot në televizor për të lëshuar dozën e përditshme të helmit kundër qeverisë po e po, por edhe ambasadores amerikane. Berisha akuzon rënd ambasadoren Yurikim duke ngritur pyetjen se çfarë lidh atë të jetë ndjekse e Dorian Duçkës personit B në dosjen McGonigal. Çfarë shtynte zonjën Yurikim të bëhet ndjekse e Dorian Duçkës, këtij mafiozi ndërkombëtar të rrezikshëm? Unë mendoj se ajo duhet ta shpjegojë këtë pavarësisht se ka një komision hetimor, por sikundër Neza që u thoshte se jam oficer i FBI-së dhe Duçka u tregonte followersat e vet për të rritur kredencialet. Pra ky njerëz hev balt mbi ambasadoren amerikane vetëm duke u bazuar në Instagram dhe Facebook. Edhe pse e kanë shpallur non grata, Berisha vazhdon me absurditetin kur i bën thirrje Dashit, FBI-s, Kongresit amerikan të hetojnë dosjen me McGonigal. Edhe sot Berisha e shfrytzoi daljen për të bërë thirrje qytetarëve të bashkohen në protestën guerillase nesër para parlamentit. Asnjë nuk i shkon, por ai ka mercenarët e tij për këtë punë. Se te protesta kombëtare e kemi parë fuqinë reale. Ish presidenti i Republikës Alfred Mojsiu komenton aktualitetin politik. Mojsiu thot se problemin që ka sot brenda saj Partia Demokratike kërkon t'ia transmetojë edhe vendit. Ish presidenti gjen vetëm një fajtor për të gjithë këtë situatë, Sali Berisha. Sipas tij, Berisha nuk mund të flasë për revolucione kur këtë e ka bërë në të kaluarën dhe në 97-ën a ktheu 20 vite mbrapa. Po përdoret fjala revolucion, po revolucion përdoret për të ndryruar sistemin. Ne kemi një demokraci perëndimore, por në cilin vend të Evropës kemi dëgjuar që të ndrohet pushteti me revolucion? Rohet vetëm me vot, sepse nuk është shumic. Nëse nuk arrihet fituria me vot, nuk je shumic. Kjo është një pakicë që duhet imponohet si shumic, thot Mojsiu. Sa i takon marrëdhënieve me Shubat, Mojsiu thot se Shqipëria ka popullin më pro-amerikan në botë, por edhe këtu sërish i vetmi fajtor që ka krijuar perceptimin e kundërt për këtë të vërtet madhe është Sali Berisha. Më në fund Ilirmeta thirret në SPAK dhe është fiksa ajo që ne kemi paralajmëruar këto ditë, hetimi i dosjes Çezdia, që me shumë mundësi do të jetë karremi për ta futur like në qeli për herë të parë në jetë. Meta dëshmoi plot 4 orë në SPAK dhe foli edhe kur hyri edhe kur doli. Meta e pranoi se ishte marrë në pyetje për aferën Çezdia dhe mohon të ketë lidhje me këtë dosje. Madje likja thot se e ka bërë detyrën shkëlqyer si ministër. Por sipas tij, kjo dosje aktivizohet sa herë që rilindja është në krizë. Kur e pyetën se ai friksohet një arrestimi të mundshëm me gjithë ato afera që kanë mbi supe, Meta sigurisht qeshi dhe quajti pyetje qesharake dhe absurde. Meta madje ankohet se SPAK nuk ka marrë në konsiderat asnjë denoncim me kallëzim që ka bërë ky pasi i shërben vetëm Ramës. Megjithatë, të paktën likja shkon në SPAK, po Saliu as denjon fare. Fajne ka SPAK që nuk e thret xhanum. Jo non grata që nuk shkon. Edi Rama thuaj se u turprua në konferencën prestigjioze të sigurisë në Munich pasi nuk takoi asnjë zyrtar të rëndësishëm amerikan, përveç 2-3 kongresmenëve dhe senatorëve që ishin skenë një lobimi. Antoni Blinken në mënyrë demonstrative shmangu kryeministrin shqiptar, ndërkohë që takoi presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić. Nuk duhet harruar këtu edhe marrëdhënia e afërt e Blinken me ambasadoren amerikane në Tiranë Yurikim, e cila ka qenë shefe e kabineti e sekretarit aktual të shtetit. E kjo situatë më shumë se akull, por zjarre akull së bashku ka shkaktuar një përplasje inkandishme e brenda mazhorancës, ku ka pasur edhe reperkusione të rëndësishme. Në një mbledhje të para pak ditëve të grupit parlamentar, mësohet se Pandeli Majko ka kërkuar largimin e atyre ministrave që janë bërë shkaktar ose janë vënë në vijën e parë të frontit për plasjes me ambasadoren e SBA-s. E këtu ka qenë qartësisht fjala për Olta Gjaçkën dhe Bledi Qushin. Dhe e forta në këtë mbledhje mësohet se në të njëjtën linjë ka qenë Fatmir Xhafa dhe deputet të tjerë, ndërkohë që Tauland Balla, ndryshe nga herët e tjera që e ka mbyllur debatin, këtë herë jo vetëm e ka lënë, por e ka protokolluar duke e dërguar në kryesinë e partisë. Zërat e kanë marrë si një kërkesë direkte të ambicies së hershme të Ballës për të bërë ministri i brendshëm.
Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Agjencitë Partnere Amerikane të Sigurisë e Luftës kundër krimit të organizuar që mbi qyrin Shqipërinë dhe rajonin i kanë dhënë një goditje të fortë të heshtur Edi Ramës, megjithse është kryeministri i një vendi të NATO-s, amerikanët kanë kufizuar dhënien e informacioneve të klasifikuara duke hequr nga skeda e informimit të tij të dhëna top sekret që kanë lidhje me aktivitetin special të FBI-s, CIA-s, DEA-s e të tjerë. Shkak është dyshimi se kryeministri Edi Rama në bashkëveprim me shefin e kundërzbulimit të FBI-s Charles McGonigal ka cënuar besueshmërinë dhe sigurinë e konfidencialitetit për informacionet që i janë dërguar ose që i ka marrë në rrugë të ndërmjetme nga strukturat. Deri tani FBI ka informuar DASH dhe NATO-n se Charles McGonigal dhe Edi Rama gjatë 6 viteve miqësimes së tyre kanë bërë pjesë të informacioneve sekrete zyrtare. Dy biznesmenët, Agron Nezaj dhe Dorian Duçka, të dy të lidhur në biznese dhe aktivitete kompromentuese me grupet mafioze në Shqipëri, Serbi, Kosovë, Malizi, Azerbajxhan dhe me oligarkët rus dhe kinez. Tani edhe shishit e policisë së shtetit informacione top sekret SBA-ja dërgon me një burim të mbyllur që do të thotë se po u shpërndan në burime të tjera të paautorizuara prej tyre, kryepolici Muhamet Rumbullaku dhe kryespioni Olian Kanushi do të përgjigjen para drejtësisë amerikane për cënim bashkëpunimi. Protesta e banorëve të Bërxullës është fakt konkret që tregon se kryeministri Edi Rama dhe Sali Berisha janë të lidhur ngushtë në interesa, duke mbajtur së bashku fijet e pazareve me oligarkët. Bashkim Ulaj është oligarku i përbashkët i tyre që u është vërsulur tokave, trojeve dhe 75 banesave në Bërxull për t'i shkatruar dhe zhvatur me 420 lek metri katror sa një litër vaj, kur çmimi i vlerësuar nga kadastra në atë zonë është 60-70 euro metri katror. Ai që e ka vërsulur oligarkun për të grabitur forcërisht pasuritë jetike të banorëve të Bërxullës është Edi Rama, i cili i ka dhënë koncensionin Thuman Kashar pa e paisur me leje ndërtimi dhe pa bërë shpronësimin para prak të tokave e banesave sipas ligjit për çmimet e katalogut kadastral. Gjatë këtyre 5 muajve protest, banorët e Bërxullës i kanë bërë 30 herë thirrje publike Sali Berishës dhe deputetëve të tij për t'i mbështetur në betejën kundër pazarit të pisët mes kryeministrit Edi Rama dhe Bashkim Ulajt. Por Saliu, që jep çdo ditë nga 3 konferenca shtypi dhe ulërin çdo të enjte në parlament, nuk po thot asnjë fjalë sepse qysh prej vitit 2005 Bashkim Ulajn vazhdon don ta ketë sponsor të familjes dhe orta kullash me vëllai ndërtues të Liri Berishës. Jorida Tabaku kërkon shfuqizimin e projektligjit të investitorve strategjik. Duke folur në Komisionin për veprimtarit prodhuese, tregtin dhe mjedisin, Tabaku thot se vendimet për dhënien e statusit të investitorit strategjik kanë qenë abuzive në të shumtën e rasteve, duke avantazhuar vetëm një grup të vogël kompanish. Në pjesën më të madhe të vendimeve për investitor strategjik, vendimet kanë qenë abuzive. Në ligjin kur u krijua, u tha se ligji do të ishte i përkohshëm, një ligj që do rregullonte investimet vendase dhe të huaja, dhe u tha se nuk do ishte i përjetshëm. Ndodhemi sot pas 8 vitesh kur ligji ende është në fuqi dhe është shtyrë 3 herë. Nuk ka patur ndikim në zona të caktuara, por kemi dëgjuar për investime strategjike për persona të sankcionuar. Deripas ka i shpallur investitor strategjik për luleshtrydhët në Divjak, është e paimagjinueshme, thot Tabaku. Mirpo sekretari i Komisionit Lajër Dura ju kundërpërgjigj duke argumentuar se nëse do të shfuqizohej ligji për investitorët strategjik, atëherë efektet do ishin prapavepruese, sepse mund të ketë kontrata të nënshkruara pas 1 janari të këtij viti. Momenti kur po diskutohet ky projekt ligj, jemi në fundin e muajit shkurt dhe një projekt akt nuk mund të ketë efekt prapavepruese, pavarësisht diskutimeve që mund kemi për datën, edhe sikur të kishim konsensus, përsëri data 1 janar është me efekt prapavepruese dhe kjo do të penalizonte kompanitë që e kanë bërë një kërkesë të tillë pranë komisionit sipas parashikimeve ligjore, thot Duraj. Mirpo Tabaku shprehet e gatshme edhe për datën 1 mars për hyrjen në fuqi të vendimit dhe bën thirrje për vullnet politik. Në mbledhjen e sotme të qeverisë u miratuan 4 projekt vendime të iniciuara nga Ministria e Mbrojtjes. 2 projekt vendime janë për pjesëmarrje në operacione ndërkombëtare, e para për pjesëmarrjen e forcave të armatosura në operacionin e NATO-s. I dyti është në Egjipt në operacionin Shumëkombësh. Bëhet fjalë për 3 oficerë të policisë ushtarake që do të jenë pjesë e këtij misioni. 2 projekt vendime të rëndësishme lidhen me fatkeqësitë natyrore. Detajet i dha te shkallët e shefit sigurisë Niko Peleshi. Kemi vlerësuar hartën dhe kemi gjetur 6 vende ku rrezikohen nga fatkeqësitë natyrore. Projekt vendimi është për mënyrën se si do të veprohet në këto raste. Projekt vendimi 4 është miratimi i marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për mbështetjen e emergjencave civile në Shqipëri me një hua koncensionare prej më shumë se 30 milion euro, shtot Peleshi. Po ashtu qeveria miratoi sot edhe fondin ndim për Turqinë prej 1 milion eurosh. Pas paralajmërimeve nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe ajo e shërbimeve të transportit rrugor për rritjen e çmimit të patentave, Autoriteti i Konkurrencës ka nisur hetimet. Autoriteti i Konkurrencës po verifikon marrëveshjen mes përfaqësuesve të autoshkollave dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve dhe asaj të transportit rrugor mbi përcaktimin e kostos minimale fiskale të përgatitjes për drejtues mjeti. Marrëveshja po verifikohet për mbrojtjen e konkurrencës pasi sipas autoritetit ligji ndalon të gjitha marrëveshjet të cilat kanë si objekt ose si pasojë pengimin, kufizimin
ose shtrembërimin e tregut. Sigurisht, të gjithë e dinë që Denar Biba apo e bën këtë formalisht, pasi nuk do ta pengoj as pak paktin kriminal të Blendi Gonxhës me autoshkollat për trefishimin e patentës. Ashtu sikur se kishin paralajmëruar, pedagogët dolën sot në protest, por edhe këta si Saliu Kokoshi përfundoi në një thel. Aq e sfumuar dhe në minorancë ishte kjo protest saqë as lajm nuk arriti të prodhonte. Kështu është kur ngatrohesh me fije të Saliut. Pedagogët janë të pakënaqur me qeverinë sepse thonë që nuk ja ka marrë fare parasysh kërkesat që ja parashtruan disa muaj më parë kur patëm valën e protestave. Qeveria plotësoi pjesërisht vetëm një nga kërkesat e peticionit që ishte rritja me 7% e pagës, ndërsa pjesa tjetër u la në dorë të universiteteve. Ajo pjesë duhet të shkojë në shërbim të studentëve. Stafi tjetër nuk e merr dot shtesën prej 8% pasi nuk paracaktohet. Me të drejtë sindikata kërkon një ligj të veçantë për këtë. Rritja e pagës për vjetërsi në punë nuk është zgjidhur ende. Ne nuk na mbetet gjë tjetër veç se vjeshtën e bojkotimit ta bëjmë pranverën e bojkotimit, thon pedagogët. Kryeministri Edi Rama është në ditën e dytë të vizitës zyrtare në Japoni. Ai ka zhvilluar një sër takimesh në Tokyo, ndërsa së fundmi ka ndarë me publikun një takim me drejtuesin e kompanisë Sumitomo Electric me 400 filiale në botë dhe që ka 1200 punonjës në Shqipëri. Dhe me ditën e dytë të vizitës zyrtare në Japoni, që nisi me takimin me drejtuesin e kompanisë të teknologjisë së lartë Sumitomo Electric me 400 filiale në botë në elektronik, infokomunikacion, mjedis, energji, si edhe 1200 punonjës në Shqipëri, ku objektivi është të hapen edhe 1000 vënde të reja pune, ju uroj një ditë mbar, shkruan Rama në një reagim në llogarinë e tij në Facebook. Gjykata speciale ka bastisur sot banesën e Adil Behramajt, ish këshilltari ish presidentit Hashim Thaçi. Lajmin e ka konfirmuar në një postim në Facebook Artan Behrami, po ashtu ish këshilltari Hashim Thaçit. Bastisja e banesës së mikut ton dhe udhëheqësit të mediumit Demokracia Adil Behramaj nga prokuroria e gjykatës speciale është një skandal i pa precedent. Ky është një kërcënim i hapur ndaj gazetarëve dhe lirisë së mediave në Kosovë. Pa paragjykuar motivet, friksimi i gazetarëve nuk i bën der prokurorisë speciale të dhomave të specializuara, thot ish këshilltari i Thaçit, vetë gjykata speciale ka refuzuar të komentojë këtë aksion. Situata në Turqi vazhdon të jetë e rëndë. Tani vëmendja është përqendruar te strehimi i të mbijetuarve nga tërmetet shkatruese. Presidenti Erdogan ka mbajtur një konferencë për shtyp ku i garanton të gjithë banorëve të prekur që numërohen me miliona se brenda një viti vendi do të ringjallë fshatrat dhe qytetet e goditur nga tërmetet dhe në fshatrat e prekur me qendër Karamanarash do të ndërtohen 70.000 shtëpi. Erdogan thotë se ka nisur një skem përkohshme të mbështetjes së pagave në 10 qytete dhe ndaluan pushimet nga puna për të mbrojtur punëtorët dhe bizneset nga ndikimi financiar i tërmeteve që goditën jugun e vendit në fillim të këtij muaji. Turqia synon të përfundojë ndërtimin e gati 200.000 shtëpive të përhershme dhe të vendosë qytetarët e saj në ato rezidenca brenda një viti në 11 provinca. Ndërtesat e reja nuk do të kenë më shumë se 3 ose 4 kate dhe padyshim antisizmike. Duma ruse ka votuar sot pezullimin e Rusisë nga traktati i armëve bërthamore. I menjëhershëm ka qenë reagimi i presidentit amerikan Joe Biden, i cili e ka quajtur një gabim të madh vendimin e marrë sot nga homologu i tij Vladimir Putin për daljen nga marrëveshja bërthamore START. Ndërkohë situata mbetet e tensionuar pas përplasjes në distancë të Putinit dhe Bidenit për Ukrainën. Sot zëvendës kryetari i Këshillit të Sigurimit Rus Dmitri Medvedev kërcënon se bota do të përballet me një konflikt global edhe me armë bërthamore nëse do të jetë nevoja, nëse qëllimi i Washington Washingtonit është në poshtë Moskën. Ndërkohë krye diplomati kinez Wang Yi ka zhvilluar sot një vizitë në Rusi. Ai ka takuar presidentin rus Vladimir Putin në Moskë. Kina dhe Rusia riafirmuan marrëdhëniet e tyre të ngushta dypalëshe përpara përvjetorit të parë të pushtimit rus të Ukrainës. Më herët gjatë ditës Wang u takua me Sergei Lavrov, ministrin e jashtëm të Rusisë, ku tha se pret të arrijë një konsensus të ri për avancimin e marrëdhënieve midis dy aleatëve.